Karim Benzema thotë se është bërë më ambicioz që kur Cristiano Ronaldo u largua nga Real Madrid, edhe pse i jep yllit portugez kredite për mbështetjen e dhënë gjatë viteve kur të dy ishin shok të një ekipi. Pas i arritë rezultate të pa precedenta me Real Madrid, Ronaldo e braktisi klubin për të bashkuar me Juventus në 2018-ën pas 9 vitesh me gjigantët spanjol. Dhe në këto vite, Benzema ka arritur të mbusha apsirën e lëmbosh duke u këthyrë në golashinuesin kryesor të gjigantëve spanjol është e vërtet që kam shënuar më shumë gola që kura i u largua, por gjatë kohës që ishte këtu, unë isha një lojtarë mbështetës, dhe a i më ndimoj shumë si brënda dhe jashtë fushe, ka thëmë Benzema në një konferencë shtypi. Por unë e dhja që mund të bëja më shumë, kura i i ku mu desh të ndryshoja lojën dhe ambicjen time, dhe deri tani gjërat kanë shkuar mirë, shtoj sulmu e si francezë. Edhepse fillimisht u bashkua nga Leoni në vitin 2009, Benzema mbeti kryesisht në nje në Ronaldos, duke arritur shifrën e 20 golave në ligë vetëm dy herë para largimit të portugezit 4 vjetë më parë.